Me vdekjen e saj, ikën një nga personazhet publike më të famshme të kohës sonë, Elizabeth e dytë, e lindur si Elizabeth Alexandra Mary Windsor, gjithçka është thënë dhe lexuar për të, gjithmonë e vendosur mes realitetit dhe thashëthemeve, ndoshta fal faktit se në 96 vite jetë, 70 prej të cilave kaluan në fronin e mbretërisë së bashkuar, madhëria e saj ka dhënë vetëm një intervistë, dhe pashkuar as shumë larë për të mos thyer atë atmosferë të nevojshme misteri, që e ka mbështjellë gjithmonë dhe rezervën që e ka dalluar gjithmonë, për rolin që ka mbajtur dhe gjithashtu për natyrën e saj. Ajo u bë mbretëresh vetëm në moshën 25 vjeçare në një botë, që nëse mendojmë se është ende e vështirë për një grua sot, imagjinoni se si duhet të ketë qenë në atë kohë. Mbretërimi i saj ishte më i gjatë pas atit të mbretit diell, 70 vite gjatë të cilave figura e saj ikonike dhe pakrahasueshme u konsolidua në imagjinatën e të gjithve, jo vetëm në atë të nënshtetasve të saj. Ajo kur nuk pati patent shoferi apo pasaport dhe nuk shkoi kur në shkollë. Ajo u kurorzua në bar botën pavarësisht se ishte kundër vëmendjes së medjave për shkak të ndrojtjes së saj. Ka edukuar më shumë se 14 breza të qenve korgis qente saj të preferuar, dhe madje luajti përballë James Bond në një reklam televizive. Elizabeth e dytë ka parë gjëra, ka takuar njerëz, por edhe tendencat në aspektin e modës. Ishte në flon kur në rrugët e Londrës skajet e fundeve filluan të shkurtohen derisa u bën mini, ose kur ikona e stilit punk i kushton asaj zoti e ruajt mbretëreshën. Ishin vetëm vitet 1970 dhe më e mira, ose me e keqja nuk do të vinte ende. Dasma e Charles Medianën, skandalet në palat që ajo gjithmonë është përpjekur t'i zbuste, e rezervuar dhe e vëmendshme ndaj etikës ka qenë gjithmonë, një përkushtim që ka qenë i dukshëm edhe në veshjen e saj, një lloj uniforme ngritur sipas rregulla shumë specifike të paktën prej 30 vitesh. Një vepër e ngritur nga stilistja e saj e besuar Angela Kelly, e cila e ka ndjekur në çdo rast që nga viti 1994, duke zgjedhur me kritere dhe qëllim, edhe detajin më të vogël që sytme me pak eksperiencë vështirë se do ta dallonin. Nga veshjet shumë gjyrshe, të cilat i veshit disa herë tek mesazhet e koduara që lançonte përmes mënyrës së mbajtjes së çantës së saj të pashmangshme, ne ju tregojmë për anën më magjepse dhe më me stil të Elizabetës së dytë. Mbretëresha Elizabeth II shkroi praktikisht rregullat mbretërore të modës dhe për këtë qëllim ndodhte rallëherë që ajo të devijonte nga kodi i veshjes. Me një vëmendje kaq të madhe që i kushtohej secilës veshje mbretërore dhe mesazheve që dërgonte, nuk është çudi që ajo përdori veshjet e saj për të përcjellë disa mesazhe të fshehura herë pas here. Veshja e dasmës së mbretëreshë Elizabeth në 29 tor të vitit 1947. Sipas Royal Collection Trust, veshja e dasmës së mbretëreshës Elizabeth II u krijua nga mëndafshi dhe kishte kristale dhe 10.000 perla. Bishti u frymëzua nga piktura e famshme e rilindjes së primavera, duke simbolizuar rilindjen dhe rritjen pas luftës, e cila foli për krizën ekonomike në Britani në atë kohë. Në fakt gjendja e punëve ndikoi në atë se si princesha e atëhershme paguante veshjen e saj. Në vitin 1947, Britania ishte ende subjekt i racionimit, kështu që princesha Elizabeth mblodhi kupon veshjesh për të paguar veshjen. Ndërsa vizitoi studiot e Fox në Kaliforni në vitin 1983, mbretëresha me respekt zgjodhi të vesh një fustan të bardhë, i cili zbukurohej me lulëkuqe, të cilat janë lule shtetërore të Kalifornisë. Kështu që vështirë jetë një rastësi që ajo zgjodhi këtë pamje të veçantë për rastin. Vizita shtetërore në Irlandë e realizuar në 18 maj të vitit 2011, ndërsa nuk ishte më njëherë e qartë fustani që mbretëresha Elizabeth II zgjodhi të vishte për darkën e shtetit gjatë udhëtimit të saj në vitin 2011 në Irlandë, ishte i bardhë me gati 2100 tërfil të qëndisur në të gjithë trupin. Duke qenë se tërfili është simboli i Irlandës, mbretëresha gjeti mënyrën për ta përshëndetur vendin që e priste me elegancë. Hapja e Parlamentit Britanik në datën 21 qershor të vitit 2017. Pas referendumit të diskutueshëm të Brexit, mbretëresha Elizabeth II hapi Parlamentin në Mbretërinë e Bashkuar me një palto blu,
dhe një fustan me lule të verdha dhe blu me një kapel po ashtu me lule të verdha, që kombinohej me fustanin. Shumë dyshojnë se zgjedhja e saj për të veshur ngjyrat e flamurit të Bashkimit Evropian sugjeroi që ajo të mos pranonte vendimin përfundimtar. Dasma e Prince Harry dhe Meghan Markle në 18 maj të 2018-s. Mbretresha zgjodhi një fustan të gjelbër dhe vjollc për martesën e Prince Harry dhe Meghan Markle. Për veshjen, konsulentja e ngjyrave i tha Good Housekeeping se e gjelbra është një ngjyrë shumë domethënëse që nënkupton respekt dhe qëllimin për të ardhmen. Sa për vjollcën, ajo tha, është një ngjyrë krenare. Ajo gjithashtu simbolizon pastërtinë dhe tregon një pasion për kreativitetin. Si e till mund të spekulohet se pamja ishte aprovimi i saj heshtur i dasmës. Banketi i shtetit Trump në 3 qershor të 2020-s. House of Garard krijoi një diadem me një rubin dhe diamant për mbretëreshën e punuar me 96 rubin. Ajo ju dha mbretëreshës nga njerëzit e Bluma si dhuratë martese. Shtëpia argjendarisë tha se ajo ishte synuar si një simbol i mbrojtjes nga sëmundja dhe e keqja, dhe ajo zgjodhi ta vishte kur u takua me presidentin Trump në qershor të vitit 2019. Dhe adresimi COVID-19 ndaj kombit në 5 prill të 2020-s. Kur mbretëresha Elisabet II ju drejtua kombit, zgjodhi një fustan në ngjyrë të gjelbër smeraldi dhe një karfic diamanti me ngjyrë bluz. Toni i gjelbër ka të ngjarë të zgjidhet për të simbolizuar rritjen dhe rinovimin, por karfica ishte një trashëgimi familjare, një dhuratë nga mbretëresha Mary pas vdekjes së saj në vitin 1953. Historikisht kjo karfic mendohet se nënkupton mbrojtje dhe forcim të fuqive të udhëheqjes. Dhe në të vërtet, si që shvrejtur me zyuarsi, që nga të qenit një grua 25 vjeçare dhe deri në fund të jetës së saj, mbretëresha asnjëherë nuk është konsideruar e papërshtatshme në atë që ka veshur. Kjo gjë e ka bërë të duket më lehtë se si ishte në të vërtetë.